mion dhe objektivi jon është që rjeti jon të jetë i përligjur në çdo përqase inovative të cilën krijon, zhvillon, implementon dhe një ndër promotorët të parë të cilën duam që angazhohemi totalisht për të promovuar komponentin e inovativ, të gjithë inovacionin, proceset, digitalizimin të cilat kompanit sa po vjen edhe i kanë vetëm në rritje, dhe për më tepër, jemi të jetë lumtur sepse angazhimi po vjen edhe po ndërlidhet në këtë ekosistem. Këtu sot ne kemi të ftuar shumë aktorë të ndryshëm, duke filluar nga Sipërmarrja e lirë dhe nga ana tjetër duke ftuar edhe aktorët e Triple Helix, që janë fakultetet, universitetet, akademit, qëndrat cilat promovojnë shtynin inovacionin. Por, ndërlidhur me të gjithë antarët e investit, praktikisht ne dëshirojmë që sot të marrë një vëmendje një produkt inovativ dhe një komponent shumë i rëndësishëm që jemi të parët që po e shohim, po na prezentohet, dhe flasim për një platform kaq inovative që si Obvia që quhet dhe do të jetë worldwide, do të jetë në mbar gjithë botën për të gjithë një akses i lirë për të gjithë developers, për të gjithë zhvilluesit, por jemi pak të specifikuar në fushën ICT-s. Unë nuk do të flas shumë për platformën sepse praktikisht një ndër atarët tanë më besnik ndër vite Creatix Enori do të marr pak fjalën më vonë. Por gjithë këto bashkëpunime, të themi të drejtën, ne po bëjmë një harmonizim dhe po bëjmë një sinkronitet për sa i përket dhe gjeneratave. Dhe këtu dua të vi tek gjenerata e Tumës, e studentëve, dhe ndaj unë kam kënaqësinë që t'i jap fjalën hyrëse, shqipes e cila është drejtuese e kësaj qendre kaq unike. Shqipe, të faleminderit. Faleminderit Fabi, faleminderit gjithëve që erdhët dhe na vizituat. Në kuadrin asaj që tha Fabi, pra të digitalizimit shoqërisë tonë, një nga komponentët kryesor do të luajë rol do të jetë Tumë Tirana bashkë me studentët tanë, të cilët po përgatiten në 8 fusha të ndryshme të teknologjisë kreative, dhe që jam e sigurt që nesër pas nesër do të dëgjojmë emrat e tyre në startup-e të reja që do lindin në qytet. Ne kemi që nga nëntori që kemi hapur dhe kemi aktualisht rreth 500 student të regjistruar dhe shumë të tjerë që presin të bashkohen me ne në muajt në vim. Deri tani po shkojmë shumë mirë, kemi spikatur goxha student me interes në fushën e teknologjisë dhe që çdo ditë na lënë gojë hapur, le të themi, me aftësitë e tyre. Pra, edhe për ta do jetë një mundësi shumë e mirë për njohur, le të themi, tregun e ardhshëm apo zhvillimet e reja teknologjike në Shqipëri dhe më gjërë. Faleminderit. Shqipe, ju falenderojmë si një partner strategjik edhe për investin, por edhe për ekosistemin, dhe jemi të bindur që talentet praktikisht që Tuma do të prodhoj do të jenë klientët e ardhshëm të Obvious, po jo, sepse do të jetë ardhmja e komponentit të inovacionit edhe të zhvillimit të startupeve në vendin tonë. Të faleminderit edhe një për gjithë bashkëpunimin tuaj. Doja ja fjalën më një herë Enorit për të filluar edhe për të lançuar, le të themi, një komponent kaq të rëndësishëm edhe kaq inovator për tregun tonë, jo vetëm për Shqipërinë, sepse sikurse e përmenda edhe pak më përpara, do të jetë për të gjithë botën e aksesueshme. Creatix është një ndër kompanitë për të cilat ne kemi ndër vite që bashkëpunojmë dhe ndjekim hap pas hapi zhvillimet e saj. Por sot do t'i jap fjalën Enorit, drejtuesit Creatix, për të prezantuar dhe për të na thënë diçka më shumë për vetë platformën, por edhe për timin tuaj, që le të themi është në formë hibride, sepse edhe Tedi është nga ana tjetër duke na pritur edhe mezi po pret të na prezantoj Obvian. Enor, faleminderit që kërkove suportin tonë, por ne jemi të lumtur për t'ju dhënë ne suportin tuaj. Kështu që mendoj që ky është një event jo vetëm për aktorët kryesor, por është për një risi që tashmë tregu jonë duhet njihet edhe duhet jetë ndër aplikuesit e parë të kësaj gjëje. Faleminderit për besimin dhe fjala është për ty. Fabi, faleminderit një herë, faleminderit Invest, faleminderit Tumos për organizimin e këtij eventi dhe faleminderit të gjithë ata që po marrin pjesë dhe kanë shprehur sa të pak interes për të njohur këtë nismë të re.
Unë jam Menori, jam administratori Creatix dhe bashkëthemelues i kësaj kompanie. Ne si kompani me të paktën 10 vite eksperiencë në fushën e programimit, sidomos në zgjidhje në enterprise, si mund të quajmë, për subjekte private, shtetërore e publike. Gjatë gjithë eksperiencës tonë, ne jemi mbështetur dhe gjithmonë kemi përkrahur filozofinë open source. Gjithmonë kemi adoptuar zgjidhje open source, të cilat i kemi marrë të gatshme dhe i kemi gjetur, besoj si shumica atyre që janë fushën e teknologjisë, dhe të gjitha këto zgjidhje i kemi adoptuar. Gjatë veprimtarisë sonë prej 10 viteve, ne kemi zhvilluar dhe shumë mjetet ndryshme programimi për të lehtësuar punën tonë, për të bërë më eficiente dhe më efektive. Shkurtimisht, në vitin 2016, ne nisëm që të krijonim një framework për JavaScript, domethënë për ndërfaqen web, në mënyrë që ta bënim të lehtë punën, sidomos për zhvilluesit e rinj, junior, që nuk kanë shumë eksperiencë, në mënyrë që fokus i gjithë të bëj në logjikën dhe në database-in, në back-end, në sigurinë e optimizimit të aplikacioneve dhe të kushtoj sa më pak kohë stilizimit apo bukurisë dhe pamjes së programit. Dhe në këtë formë, statuash ditë pas dite, arriti që të krijoj një framework që ne kemi quajtur Obvia. Obvia sot ka arritur një nivel që është një framework i mirëfillt, i cili mund të përdoret shumë mirë për aplikacione web për zgjidhje utilitare, sidomos për biznese. Dhe me aq sa ka eksperiencë Creatix dhe me aq sa na është dashur ne dhe është provuar nëpër sistemet tona të cilat janë në përdorim gjërësisht, ne mendojmë që ky framework i plotëson kriteret për të qenë një framework i krahasueshëm dhe madje të ketë edhe disa përparësi krahasuar me framework të tjerë shumë të famshëm që ndoshta të gjithë i njohin. Unë nuk po ndalë më shumë nga ana teknike, sepse më tepër do nga prezentoj Tedi, cili është në distancë, në përmjet zunë, që po nga të gjonë tani. Por dëshira jonë, kryesore është që Obvia të lançohet open source, që nga ky moment, që nga moment që ne kemi lançuar Obvia i përket komunitetit, pra nuk është më një produkt i Creatix, por i përket kujt do, dhe ne kemi dëshirën që të gjithë ata që janë programues dhe kanë dëshirë të kontribuojnë për ta përmirësuar këtë framework, në qoftë se e gjen atë të vlefshëm, janë të gjithë të mirëpritur për të bashkuar në komunitet, në GitHub dhe të vetë organizohet komuniteti në mënyrë që frameworku pse jo të përmirësohet në të gjitha drejtimet për të bërë i krahasueshëm dhe njësoj prezantueshëm me framework të tjerë të famshëm. Faleminderit njëherë të gjithëve që morën pjesë dhe mund t'ja japim fjalën Tedit, i cili do të na bëjë prezantim më të detajuar dhe më pas mund të kalojmë në çdo moment në pyetje përgjigje për të shkëmbyer mendime dhe patjetër që më tej janë të ftuar të gjithë që të bëhen pjesëtar në të gjithë mediat sociale, sidomos në GitHub, për të vijuar më tej bashkëpunimin. Faleminderit. Po. Faleminderit Enor. Faleminderit dhe Invest dhe faleminderit Tumo për këtë mundësi që na keni dhënë për të prezantuar Obvian. Dhe gjithashtu faleminderit gjithë pjesëmarrësve për interesin në këtë event edhe në frameworkun ton. Unë tani do ndaj ekranin që t'ju tregoj këtë prezantim. Dhe pastaj mbas prezantimit mund të kalojmë në pyetje dhe në përgjigje. Ky është meetup i parë që bëhet për Obvian dhe është lançimi, le të themi, i frameworkut për një publik të gjerë. Dhe gjatë prezantimit do flasim fillimisht një prezantim i thjeshtë për Obvian, si u krijua, çfarë misioni kemi, pse është mirë që të adoptohen teknologjitë open source, pse duhet përdoren dhe pse duhet kontribuar që këto teknologji të zhvillohen. Pastaj do kalojmë direkt tek Obvia si framework, disa koncepte në mënyrë të thjeshtuar se çfarë ofron dhe çfarë avantazhesh ka. Punën në GitHub, që lidhet kryesisht me punimin e një projekti ku duhet kontribuojnë shumë persona dhe një shembull i thjesht me të një aplikacioni në Obvia se si është sintaksa e programimit dhe si shfaqet. Dhe në fund do keni mundësim për pyetje dhe për të pasur një diskutim të hapur rreth frameworkut dhe rreth prezantimit.
Pra, në radhë të parë, obvia, si që tha dhe Nori, është një framework i krijuar brenda Kreatixit, dhe punimi ka filluar që në 2016-ën, dhe është krijuar fillimisht me qëllimin për të lehtësuar punën tonë dhe për të bërë të mundur që ne të krijojmë aplikacionet tona në mënyrë sa më të thjeshtë dhe sa më eficiente. Deri tani, e kemi është përdorur kryesisht për të krijuar aplikacione në fushën e biznesit dhe kryesisht për aplikacione single page, pra me një faqe. Në vitin 2021, do në këtë vit e kemi lançuar zyrtarisht si një framework open source, pra me kod të hapur. Kjo do të thotë që ky framework nuk i përket më vetëm Kreatixit, nuk është më pjesë e Kreatixit, por është diçka që mund të përdoren nga komuniteti i gjerë, pra çdo njeri mund të shkojë në GitHub, mund të shohë kodin, mund ta përdori lehtësisht frameworkun dhe në të njëjtën kohë të kontribuojë dhe ta mirëmbajë këtë framework për ta zhvilluar edhe më tej. Tashmë ne kemi faqen ton obvia.js.com, si dhe komunitetin në media të ndryshme sociale, dhe qëllimi jon tani është që të rrisim komunitetin e përdoruesve dhe zhvilluesve që kanë interes ta përdorin këtë framework, që mendojnë që ky framework i ndihmon, dhe në të njëjtën kohë ta mirëmbajnë dhe ta zhvillojnë atë edhe më tej për ta bërë sigurisht sa më të mirë dhe sa më të përdorshëm dhe sa më të lehtë për çdo njeri që ta përdori. Kjo është faqja jon obvia.js.com, ku në çdo kohë mund të shkoni dhe mund të lexoni më shumë për frameworkun dhe të shikoni më shumë detaje, meqë ky prezantim është thjesht një prezantim shumë i thjeshtuar i asaj çka Obvia bën. Në çdo kohë mund të shkoni në website dhe të lexoni më shumë për ato që ju interesojnë rreth frameworkut. Por normalisht duke folur këtu sigurisht do ju lindi dhe pyetja pse dikush duhet punoj ose pse duhet dikush duhet të kontriboj në projekte open source. Dhe në radhë par projektet open source janë shumë mira sepse ato lejojnë zhvillimin e teknologjisë. Pra, imagjinoni gjuhët e programimit siç janë JavaScript ose Python ose Java, imagjinoni sikur këto gjuhë të mos ishin open source, imagjinoni sikur këto ishin të mbyllura, dhe çdo njeri do duhej të paguante diçka në mënyrë që thjesht i përdorte ato, sigurisht zhvillimi i teknologjisë do ishte shumë herë më i vështirë. Por duke pasur diçka të hapur, ajo adoptohet më lehtësisht nga shumë më shumë persona dhe është më e lehtë për të zhvilluar teknologjia. Ky është sigurisht një punim kolaborativ, pra janë shumë veta që kontribojnë, ndajnë ide dhe punojnë për të zhvilluar një projekt të përbashkët. Kjo bën që edhe kodit ketë një cilësi më të lartë, me që shikohet nga më shumë njerëz dhe zhvillimi të bëhet më eficient. Gjithashtu, ekzistojnë dhe ato që quhen biznese modeli open source, modele biznesi open source, pra kur dikush përdor një teknologji open source, mund të krijoj shërbime ose gjëra shtesë dhe të shesë mbi këtë framework. Për shembull, siç është dhe Androidi ku sistemi i operimit është open source, le të themi. Për zhvilluesit, çfarë fitojnë zhvilluesit nëse kontribuojnë në projekte open source? Në radhë të parë fitohet eksperiencë konkrete, në mënyrë që të zhvillohen aftësitë dhe të zhvillohet mënyra se si dikush programon. Fitohet më shumë famë nëpër komunitetet open source, pra komuniteti open source vet është komunitet shumë i madh dhe është shumë ndihmues dhe duke pasur edhe zhvillues që janë më shumë senior, le të themi, mund të merret më shumë eksperiencë nga ata. Dhe gjithashtu ideja e përdorimit të open source ose motoja e punimit në open source është ti lësh gjithmonë gjërat më mirë nga sa i gjete. Kjo do të thotë që edhe programi vet ose edhe projekti vet duhet të jetë më i mirë ose duhet ta zhvillosh që të bëhet më i mirë, por në të njëjtën kohë edhe vet zhvilluesi ose vet programuesi zhvillon aftësitë e veta dhe bëhet më i mirë në programim. Këto janë disa shembuj teknologjish dhe softuerish që janë aktualisht open source. Kemi për shembull sistemin e operimit Linux ose Androidin siç tham, Mozilla Firefoxin, VLC Media Playerin, MySQL, WordPressin, Apache OpenOffice dhe tashmë edhe Obvia i shtohet këtij
komuniteti ose bëhet projekt open source ku çdo njeri mund të kontriboj dhe mund të përdor lehtësisht. Me të thënë këto, do kalojmë tashmë tek disa koncepte kryesore të Obvious ose çfarë Obvia ofron vetë si framework. Këto janë koncepte, si që tash edhe më përpara, janë të dhëna në mënyrë shumë të thjeshtuar, po në çdo kohë mund të shkoni edhe në faqen tonë, dhe në obvious.js.com/main-concepts mund të shikoni me më shumë detaje se çfarë ofrojnë gjithë këto gjëra dhe çfarë avantazhe shkan. Por në radhë të parë, Obvia është framework në JavaScript për të zhvilluar single page applications, pra aplikacione me një faqe. Është e formuar nga komponentën në UI, pra user interface, është e formuar nga një aplikacion që është e formuar nga aplete më të vogla, ka librari të ndryshme për përdorimi, ka dhe utilitete për gjenerimin e kodit. Çfarë janë gjithë këto? Në radh të parë kemi komponentin, dhe komponenti vetë është gjëja që ndërton çdo aplikacion në Obvia. Një komponent vetë është një klas në JavaScript që përmban atributet të ndryshme, pra përmban veti të ndryshme dhe përshkruan se si një seksion i user interface-it duhet të duket. Pra, një komponent është diçka që mund të jetë shumë e vogël, për shembull si një input teksti ose si një buton i thjesht ose si një imazh i thjesht, por duke i vënë këto njëra mbas tjetrës krijohet një faqe me të gjithë komponentet. Obvia ka një aplikacion që zakonisht ne e shkruajmë app.js dhe ky aplikacion vet përmban listën e behaviors që janë sjelljet e aplikacionit dhe këto i lidh me evente të ndryshme. Për shembull, kur një event ndodh, normalisht aplikacioni duhet të sillet në një mënyrë të caktuar. Për shembull, një event mund të jetë një klikim mausi ose një klikim i një tasti, dhe kur ndodh kjo gjë, aplikacioni thotë se çfarë duhet të ndodhë. Një aplet, që apleti është pjesë përbërëse e aplikacionit dhe është një njësi e vetë përmbajtur, funksionale dhe vizuale e aplikacionit dhe zakonisht është komplet independente. Pastaj se shtam janë behaviors ose sjelljet e aplikacionit që janë mënyra se si aplikacioni sillet ndaj eventeve të ndryshme. Eventet të ndryshme mund të ekspozojnë të njëjtën sjellje në aplikacion ose i njëjti event mund të ekspozojë sjellje të ndryshme. Gjithashtu ne përdorim binding kur ndryshojnë propertit ose kur ndryshojnë karakteristikat e objekteve të kontekstit, duhet të ndryshojnë gjithashtu dhe vetit e komponentit. Dhe kemi dhe cache-n ku të dhënat ruhen në browser dhe kjo bën të mundur që informacioni të mos thirret direkt nga serveri sa herë përdorusi ka nevojë për këtë informacion. Kush janë avantazhet e Obvious si framework? Në radh të parë, siç tham, Obvia është një framework ideal për zhvillimin e aplikacioneve single page që janë zakonisht më dinamike për përdorusit. Gjithashtu përmban një arkitekturë të bazuar në komponente. Komponentet janë njësi të vogla dhe të pavarura nga njëra tjetra, duke e bërë përdorimin e tyre më fleksibël për zhvilluesin dhe bën të mundur gjithashtu që këto mund të ripërdoren sa herë të ketë nevojë. Gjithashtu kemi një memoized DOM, pra siç tham kemi komponente që përmbajnë atribute ose përmbajnë karakteristika të caktuara dhe përshkruajnë se si një pjesë e DOM-it ose si një pjesë e user interface-it duhet të duket dhe këto gjithmonë ne jemi të aftë ti ndryshojmë dhe duke bërë këtë ndryshon dhe mënyra se si aplikacioni duket për përdorusit. Kemi scope CSS, ku CSS-i ndryshon stilin ose mënyrën se si duket aplikacioni dhe duke e pasur scope CSS mund të ndryshojmë stilin të një komponenti vetëm ose gjithashtu mund të ndryshojmë një grup komponentesh në të njëjtën kohë duke dhënë klasat përkatëse për çdo komponent. Dhe gjithashtu kjo lejon Obvia vet lejon dhe programimin në
programimin asinkron, pra asynchronous JavaScript, që e bën eksperiencën e përdoruesve shumë më të mirë dhe shumë më dinamike. Normalisht do lindi dhe pyetja pse duhet përdorur Obvia krahasuar me framework të tjera që ekzistojnë në JavaScript. Normalisht Obvia ne kemi krijuar me dëshirën dhe me qëllimin për të jetë e lehtë dhe eficiente në përdorim, pra nuk ka nevojë për instalime të tjera librarish ose dependencies ose për të bërë gjëra të komplikuara, mund të merret thjesht nga GitHub-i të lidhet me projektin që doni të bëni dhe të përdoret direkt pa nevojë instalimesh të tjera. Është kryesisht ose më saktë deri tani është përdorur kryesisht për aplikacione utilitare biznesi dhe ka si qëllim për përdorimin për të programuar në këtë fushë. Duke qenë se përdoret për aplikacione single page, këto aplikacione zakonisht mund të bëhen shumë komplekse dhe mund të kenë shumë elemente që është e vështirë për të menaxhuar. Por Obvia vetë si framework jep një strukturë për të thjeshtuar përdorimin dhe për të thjeshtuar mënyrën si menaxhohen aplikacionet tona në single page. Gjithashtu me Obvia nuk përdoret DOM-i virtual, përdoret memoized DOM, siç tham dhe më përpara, dhe nuk vijnë disa avantazhet që zakonisht lidhen me përdorimin e DOM-it virtual. Për zhvilluesit që janë më të rinj në fushën e programimit, është një framework ose një implementim i thjesht dhe intuitiv dhe nuk ka nevojë për struktura të komplikuara në HTML. Vetë nga eksperiencë personale si programues, do thoja që kur fillimisht në programim është mirë që të kesh një framework që të jetë sa më intuitiv, që ta imagjinosh ose të jesh i aftë ta shofësh se çfarë po bën dhe si do duket në program. Sa më i komplikuar të jetë vetë frameworku, aq më e vështirë është për ta imagjinuar se si duket programi ose për ta konceptuar se çfarë je duke bërë. Ndërkohë, për zhvilluesit që kanë më shumë eksperiencë në fushë, është një projekt i ri dhe interesant ku gjithashtu feedbacku dhe vizioni i tyre mund të influencojë mënyrën se si zhvillohet frameworku. Për shembull, nëse dikush e përdor frameworkun, gjithmonë mund të kontribuojë me ide dhe mund të kontribuojë me kod për ta bërë edhe më të përdorshëm, edhe më të lehtë për çdo njëri tjetër të futet në framework dhe të influencojë direkt mënyrën se si frameworku do zhvillohet. Do flasim shkurt dhe për kontributin në projekt në GitHub. Besoj shumica për jush kanë eksperiencë në këtë fushë, por ndoshta ka dhe disa që nuk kanë punuar në projekte të ndarë me shumë persona njëkohësisht. Dhe në radhë parë kjo është faqa jonë në GitHub, është github.com/obvia.js/obvia. Mund gjeni çdo gjë rreth frameworku dhe ta shikoni edhe vetë se si funksionon. Në radhë parë duhet të futeni në GitHub të bëheni sign in. Në radhë parë duhet ta forkoni repozitorin që krijon një kopje në akauntin tuaj. Pastaj këtë fork duhet ta klononi në kompjuter dhe të shkoni në repozitorin lokal që ekziston në kompjuterin tuaj. Dhe këtë duhet të lidhni me upstreamin, që në këtë rast është projekti i përgjithshëm i Obvias. Dhe duke lidhur me upstreamin, kjo ju jep mundësinë që të bëni pull të gjitha ndryshimet më të reja nga frameworku. Gjithashtu, nëse doni të bëni vetë ndryshime dhe t'i bëni push në framework, duhet të krijoni një branch të ri, në mënyrë që branchi kryesor të mos prishet ose të mos shtohen gjëra që ndoshta duhet të shtohen në një kohë më të vonë. Prandaj ne tashmë tani mbajmë dy branche, një që është main, që është projekti stable, dhe një që është development, ku bëhen gjithmonë zhvillimet të reja. Në GitHub kemi edhe rregullat e komiteve dhe rregullat e kontributit ku çdo njeri që dëshiron të shtojë një kod ose të ndryshojë diçka ose të sjellë diçka të re mund të lexojë dhe të bëjë ndryshimet përkatëse. Si të punojmë me Obvian? Ky është një shembull i një aplikacioni të thjeshtë në Obvia që të cilin mund ta shikoni dhe mund ta gjeni edhe në GitHub, edhe në faqen tonë.
Në radhë parë, duke përdorur GitHub-in, projekti mund ta forkoni dhe ta klononi në kompjuter. Unë personalisht përdor XAMPP dhe e mbaj në folderin htdocs, pra në local disk C, XAMPP htdocs. Dhe në qoftë se çdo gjë shkon mirë, mund thjesht ta merrni frameworkun në kompjuter dhe të shkoni në localhost obvia index.html dhe të shikoni shembujt që janë ekzistues në framework. Për të ndërtuar vetë një projekt duke përdorur Obvian, gjëja kryesore që duhet bësh, që duhet bëni është që projekti të referencojë librarit dhe elementet që Obvia vet ka. Për shembull failin aml.js. Një projekt juaj në Obvia ka këtë strukturë, ka një fail kryesor HTML që unë në këtë rast e kam quajtur index.html, një fail në JavaScript që është obvia.js dhe një fail në CSS që shërben për të modifikuar stilin e gjithë website-it. Zakonisht, këto file janë në shablon, janë template dhe nuk kanë nevoj për shumë ndryshime. Gjëja kryesore është folderi i appleteve, ku unë kam kryuar një applet main, dhe brënda këti appleti main kam dy file, një file që është main.js, ku shkruhet në JavaScript dhe si shtam specifikohet behaviori ose sjellja e aplikacionit kur ndodhen evente të caktuara, dhe një file JSON që shërben për të shkruajtur domin, pra për të shkruajtur çdo gjë që duket në aplikacion. Mbas prezantimit do ju atregoj edhe vetë kodin në mënyrë që ta shikoni, po këtë mund ta gjeni edhe të detajuar në obvia.js.com/example, ku është shembulli i një liste me to do, pra me gjëra që duhet bëni. Ky ka një tekst input shumë thjesht që mund të shkruani gjën për të bërë, dhe ky e shton në një listë me një buton përpara ku thjesht mund të klikohet dhe ky buton të mbushet me një X që tregon nëse ky veprim është bërë apo jo. Për çdo njeri që do ta shoh ose do ta provoj dhe vetë se si funksionon Obvia, do ja sugjeroja që këtë program ta shtoni me një buton që e fshin veprimin nga lista. Siç është butoni që e klikon për të vënë X, mund të krijoni një buton tjetër për ta fshirë fare nga lista, dhe kjo për shembull do ju mundsonte ose do ju lejonte ta mësoni pak më mirë se si ta përdorni Obvian, eventet dhe behaviorat. Në çfarë kërkojmë ne aktualisht ose çfarë është synimi jon me këtë framework? Në radhë parë kemi nevojë për kontribute të çdo lloj forme, si mund të jetë feedback, mund të jenë ide të ndryshme, mund të jenë reporte për bug-e që ndodhen aktualisht në framework, gjithashtu edhe suport financiar për kë ka mundësi. Gjithashtu kemi nevojë për zhvillues që kanë interes ta përdorin frameworkun, ta përmbajnë frameworkun dhe ta zhvillojnë kodin edhe më tej, sipas interesave dhe sipas ideve të tyre. Dhe gjithashtu për çdo që është interesuar në framework, ju ftojmë të bëheni pjesë e komunitetit ton, ku mund të gjeni faqe të ndryshme në obvia.js.com/community. Kemi një chat room në Discord, kemi një forum në Reddit, kemi një meetup, një faqe në Twitter dhe PayPal-in ton për suportin financiar. Shumë faleminderit për interesin dhe do ju ftoja kush ka pyetje të na i bëni, ta kthejmë këtë në diskutim të hapur rreth Obvious. Tedi, faleminderit shumë për prezantimin, për të gjithë impenjimin, edhe në fakt ne zgjodëm gjuhën shqipe sepse audienca është shqiptare, le të themi, prezant këtu në Tumë dhe nga ana tjetër edhe të ftuarit virtual që po na ndjekin nga Zoom, praktikisht pjesa më e madhe është shqiptare, megjithatë kjo po regjistrohet edhe do të kaloj direkt në YouTube channels. Të falenderojmë, për dhe tani le të themi të shfrytëzojmë kohën e limituar që kemi që të gjithë së bashku për të interaktivizuar me pyetje apo me detaje për të cilat ndoshta ka nevojë pak më shumë shpjegim apo paqartësi. Anor, ti nëse ke diçka për të shtuar, sepse Tedi të paktën unë
të rishëm nga pikpamja teknike, sepse nuk jam fare në këtë specifik profesionalizmi, por kam përshtypjen që jenë në momentin për, për të patur një interaktivitet me të ftuarit. Si që patë është 1100% i orientuar për programusit, kështu që në qoftë ata që janë me background programimi, pa të që mund të kemë pyetje, ata që nuk janë me background programimi, mundet që t'ja sugjerojnë këtë mjet kolegëve të tyre, që ta shojnë dhe diskutimi nuk do të thotë që filloj dhe përfundoj këtu, t'i hapur në mediat sociale, si që e përmendit dhe Tedi, ku aty mund të diskutohet të gjërësisht në mënyrë të lirshme dhe të gjithë janë të mirëpritur. Shtetje, jam Fation Halkaj dhe jam së bashku me disa ish kolegë të mi, kemi krijuar një startup prej mëse një viti dhe jemi shumë fokusuar te teknologjitë e reja. Historikisht, domethënë në gjithë punën tonë kemi pas drejtuar njësinë e programimit në shtet, në Teakshi dhe kemi qenë gjithmonë të prirur për të provuar dhe eksperimentuar me teknologjitë e reja. Pra ne kemi përqafuar shumë nisma të reja open source, globale, në fakt më vjen shumë mirë që në Shqipëri fillojmë në fund që të krijohet ky lloj fryme komunitetit dhe kemi ndjekur të gjitha projektet, për shembull kemi ndjekur Angularin që ka versioni i parë i saj, kemi ndjekur Reactin, kemi ndjekur Flutter dhe normalisht në çdo projekt të ri që bëjmë një pyetje vetes, a ka diçka të re me cilën ne mund të punojmë më mirë dhe të harxojmë më pak kohë, dhe pse do na duhet një learning curve, po them specifik një javor, dy javor, por ama çfarë benefitesh mund të kemi ne duke adaptuar këtë gjë. Dhe momentalisht kemi arritur në një stak teknologjisht i cili dhe ky është duke avancuar, por që normalisht, si thua, na jep shpejtësinë më të madhe të zhvillimit, po pa sakrifikuar performancën edhe të tjera. Tani pyetja ime është, ju e keni më tepër të fokusuar për ndërtimin e webeve apo aplikimeve, për shembull të tipit për zgjidhje biznesi? Në rast se është për zgjidhje biznesi, natyrisht lind nevoja që pavarësisht se ju e keni promovoni këtë faktin që s'ka nevojë të përdorësh libraritë shtesë, pra ti mund të fillosh direkt punë, për zgjidhje biznesi detyrimisht do duhen ato. Pra do duhet patjetër ajo package JSON i aty që ti të kesh mundësi të instalosh libraritë të tjera për t'ia thjeshtuar veten jetës. Edhe ideja është e tillë që nuk di domethënë eksaktësisht të paktën si fillim kush është segmenti të cilin ju targetoni, pra po them vetëm webe prezantuese me interaktivitet specifik, apo nuk e di, në mënyrë që ta kemë parasysh dhe fillon të eksperimentojmë, pse jo? Te edhi në qëse në ka të gjuar. Po. Jo të gjuar. Jo, shumë, në rrath të parë, shumë falim derit për pytjen, dhe do thoja që në rrath të parë, kë përdoret kryesisht për aplikacionet të fokusuara në fushën e biznesit, dhe kryesisht për ato që janë single page applications, pra për është të paktën brenda Kreatixit është përdorur kryesisht ose gati vetëm në këtë fushë për projektet tona brenda kompanisë të kësaj fushë. Megjithatë, çdo njeri që e shef framework-un ose futet në framework mund ta përdori ose mund ta zgjeroj edhe vetë sipas nevojave të veta dhe ta përdori edhe për gjëra që ose për aplikacione ose për faqe që nuk futen në këtë kategori. Po ju tregojnë që keni interes edhe kodin. Po. Po më falë më të shumë diçka, dhe më thëmë, suksesi obvias për ne në përdorimin tonë ka qënë fakti që është shumë eficient në përdorim, pra kërkon më pak ko për ko zhvillimin pa tjetër dhe zhvilluesit e rinj me pak eksperiencë mund të futen dhe të përshtaten me njëherë me përdorimin e këti frameworku. Ky është përdorimi kryesor. Faleminderit. Për të treguar dhe kodin në mënyrë që të keni një ide më të qartë, si që thash në struktur kemi fajlet index.html dhe ovja.js që shërbejnë kryesisht për të lidhur me frameworkun, pra janë gati shablon. Ajo që bën një programus është krijon këtë fajlin JSON, ku shkruhet i gjithë domi, nuk ka nevoj për HTML. Pra në rastin ton, si që të regova, kemi këtë aplikacionin me një list to do,
për shembull bëj prezantimin. Dhe ajo çfarë ka kjo përbrenda ka një komponent text input ku përdorusi shkruan një tekst dhe ka një komponent repeater që përsërit të njëjtin seksion të domit ku përmbajmë një buton që është katrori dhe një label që është fjala. Çfarë bëjmë në main.js është që shkruajmë thjesht behaviorin, pra sjelljen e secilit komponent kur ndodh një event i caktuar. Për shembull, ke search formi që është kjo text fieldi ku ne shkruajmë, sa herë shtypet enter, ndodh funksioni add to do. Pra sa herë dikush shkruan diçka dhe klikon enter, shtohet një to do e re në listë. Prandaj siç e shikoni është një mënyrë shumë e thjeshtuar dhe shumë e lehtë deri diku për të ndërtuar një aplikacion në bazë të gati këtyre të dyjave. Më dëgjoni? Po. Okej, okay, Gjergj Guri nga Facilization. Në rast të parë urime edhe për çfarë është arritur brenda ka tekstit për ta ndërtuar, edhe për iniciativën si të thuaj strategjike për të dalë në open source dhe për të shëruar zhvillimin tuaj. Dy pyetje kisha. Një është në raport me platforma të tjera open source, ku ju e shihni diferencën? Dhe në qoftë se po them do angazhohet komuniteti për të kontribuar më shumë, cili do ishte ai kontribut që ju gjykoni që do shtonte vlerë për ta çuar, po them framework ku në një objektiv që ndoshta ju mendoni se duhet të shkojë nga që jeni krijuesit. Dhe në lidhje me pyetjen e parë, përgjigjja jonë, më thon, sa thua, më e thjeshtuar është kjo që tash që parë është lehtësia në zhvillim, koha më e shkurtër në që kërkohet për të bërë të njëjtën gjë me Obvia kundrejt frameworkëve të tjerë të ngjashëm dhe lehtësia e adaptimit të përdorimit të Obvias nga programues dhe jo me shumë eksperiencë. Këto do të thonë se po të nisemi nga fakti që Obvia është krijuar si fillim si nevojë kompanisë sonë. Dhe nevoja e kompanisë është që në skuadër dhe kur futen zhvilluës që janë junior të kenë mundësi të integrohen më njëherë. Dhe në drejtimet të cilat ne kemi dashur ta zhvillojmë, kemi arritur në këto përfitime që Obvia ka kundrejt të tjerëve. Në lidhje me kontributin, patjetër që aktualisht për Obvia ka kontribuar vetëm pjesëtar të Creatix. Por mund ta quash që duhet kontribuar vetëm pjesëtar të Creatixit, Obvia ka marrë drejtimin që vetëm këta programues kanë dashur. Ne mendojmë duke qenë se ka zgjidhur nevojat tona, mendojmë ne më së miri, mendojmë që mund të jetë interesant dhe i vlefshëm edhe për zhvilluesit të tjerë në fusha të ngjashme, në aplikacione utilitare që mund të quhen aplikacione biznesi. Dhe kontributi është i shumë llojshëm, që është i mirëpritur dhe patjetër i nevojshëm që të përmirësohet frameworku më tej. Kontributi mund të jetë si në aspektin teknik të programimit, që programues të ndryshëm mund të kontribuojnë duke shtuar komponente të rinj, duke optimizuar komponente ekzistues, mbasi duke zbuluar bug dhe duke përmirësuar bugë që mund të gjenden, duke kontribuar në përmirësim të dokumentacionit për ta bërë atë më të qartë, më miqësor për të rinj që futen, duke kontribuar pse jo në përkthimin e dokumentacionit dhe në gjuhë të ndryshme, duke qenë se tani ai që është open source dhe është i hapur në të gjithë mediat ndërkombëtare, atëherë patjetër që është një framework që mund të përdoret nga njerëz nga shumë vende të botës. Kontributi pastaj mund të jetë edhe patjetër edhe në aspektin financiar, sepse nëse do të zhvillohen evente të ndryshme, ato kanë nevojë që gjithë këta pjesëtarë të komunitetit që të bashkohen, që të krijojnë evente të ndryshme, mund të kenë nevojë edhe për shpenzime operacionale të caktuara. Dhe mendoj që këto janë kontributet të zakonshme që janë të nevojshme për çfarëdo lloj projekti open source. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Ju përgëzoj për iniciativën. Hyni tek iniciativet e para për open source për sa i përket web development dhe shpresoj që këtë iniciativë ta çoni dhe ta
rjetë zoni edhe jashtë Shqipërisë. Pyetja ime qëndron, meqense open source shquhen për kontribute vullnetare, si e keni menduar ju shpërndarjen e kësaj database, e këtij aplikacioni, e këtij formati platforme që keni ju për te Shqipërisë? A keni një strategji marketingu të mirë fillt, si do ta promovoni në kanalet e ndryshme të distribuimit? Dhe a keni marrë masat që ta suportoni financiarisht, sepse kërkon një financë të madhe për ta promovuar karshi atyre të logove dhe brand name-eve aq të mëdha që ishit ju? Faleminderit për pyetjen. Unë e përmenda në fillim që Opia është krijuar nga programues të talentuar që kanë punuar dhe që punojnë në Creatix, por tashmë që ai është open source, nuk është një më produkt që i përket Creatix-it, pra Creatix nuk përfiton financiarisht nga direkt nga shpërndarja e Opias. Opia tashmë është një produkt open source që ne kemi dëshirën që të gjithë të përfitojnë nga përdorimi i tij dhe ndoshta dhe ta shohim që ai do të përkrahet masivisht dhe do të përmirësohet. Por në qoftë se për shembull do të përkrahet nga ndonjë kompani ose institucion që do të vinë në dispozicion shumë persona për të kontribuar, ai si framework do të merrte, le ta themi, drejtimin e ideve dhe mendimeve të atyre personave që do të kontribuojnë. Pra Creatix-i nuk është i interesuar drejt për drejt që patjetër ky produkt të bëhet i famshëm ndërkombëtarisht. Ne do bëjmë aq sa mundemi, pa sa thua u investuar jashtëzakonisht shumë financiarisht, sepse në fund të fundit ne kontributin tonë kemi dhënë duke e bërë publik gjithë eksperiencën tonë të këtyre viteve. Dhe që tashmë e mëtej ne do të preferonim, dëshira jonë do të ishte që komuniteti të vetë organizohej duke gjetur forma për ta bërë Opian. Unë pikrisht këtu do ndalesha për ta organizuar komunitetin, po. Për të përdorur, po. Këtë lloj platforme duhet një ekip fillestar. Po, po. Domethënë këtë ja u sugjeroj personalisht. Po, po. Meqense merremi edhe me inkubimin e bizneseve të ndryshme që janë startupe, iniciativa e tretë biznesit, është e domosdoshme krijimi një grupe pune për të nxitur vullnetarët. Po. Pra një rrjedhim në universitete për të ardhur dhe për të dhënë këtë prezantim që e dhatë ju, 30 minuta në çdo universitet, po. Që janë të fokusuar në IT, do ishte mirë. Po, ne kemi menduar një seri meet-up-esh, jo vetëm në Shqipëri. Në Shqipëri është fakti sepse këtu jetojmë dhe këtu është më e lehtë për të kryer meet-up-e, por ne kemi planifikuar dhe meet-up të tjera ndërkombëtare në për medium të ndryshme që gjithçka bëhet online, në mënyrë që Opia të njihet sa më shumë të jetë mundur nga kontribuesë ndryshëm të fushës open source në të gjithë botën. Ju uroj suksese. Faleminderit shumë. E para faleminderit njëherë për eventin, u përgëzoj shumë se është iniciativë dhe në shërë e parë që shikojmë kompani shqiptare që dalin hapur për këto lloj iniciativash. Të them drejtën, e falenderoj shumë atë kolegun që bëri prezantimin. Duhet ishte një grup tjetër këtu. Ju bëtë mirë që naftuat. Duhet ishte një grup tjetër që shikon më shumë black screen se sa WhatsApp-in që shikojmë ne. Po, kjo ngelet për Fabin edhe për organizatorët që të bëjë një event që në shikë më poshtë. Sa i prezantimi që e shumë teknikë edhe ju përshëndes, seriosisht, a ideali kështë e bërgo Gjapon. Shu që mendoj se duhet fillojmë në opinion, mendoj se duhet fillojmë të shikojmë tek programistët benefitet, pastaj të ngritja komunitetit që tha kolegu, edhe të vazhdimësia. Unë besoj që duhet jetë një seri meetup-esh për ta prezantuar në grupe në çik më të gjëra, përdorimin, e para benefitet, e dyta që thatë, edhe pastaj tjetra është pjesa ndërkombëtarizimit vjen vetë, qoftë ata e duan e marrin ndërkombëtare. Kjo do ca financë. Është vërtet, ato Mozilla, ato që janë atje nuk kanë dalë, nuk kanë zier rastësisht, nuk kanë vajtur atje rastësisht. Por besoj shumë që iniciativa e mirë duhet mbështetur. Na del ne detyrë si komunitet që të fillojmë dhe të bëjmë iniciativën çik më të gjerë. Universitetet, një kompanitë e tjera, gjithkush që ka mundësi ta përdorë. Mosha që është përballë e kanë çik është më pak më e vogël, po që aty nga 18-20 do ta kenë JavaScriptin brenda.
është moderne sot, është utilitare. Kështu që u përgëzoi shumë. Ngelet që të bëjmë çik më shumë të gjithë bashkë, se jo vetëm guri i parë që hidhet, po ajo duhet vazhduar, se po ngeli do ngelet ide komunitare. Ka patur në Shqipëri të paktën para 10 vjetësh një frymë open source, e cila erdhi u fashit iku. Edhe duhet i thosh atij djalit atij kolegu që tha benefitet e open source janë shumë të mira, por kur nuk suportohen fort, ngelen gjithmonë ashtu. Pjesa e tyre që kanë bërë me kodin e mbyllur që kanë bërë sukses, si një pjesë e mirë, gjë që e di mirë se vjen nga Oracle. Po. Ka patur një iniciativë, po, e mbaj mend. Po, po. Nga i bjerë dhe. Po. Po, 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 po. Është open source. Është open source, po është e vërtetë. Po ngelja jo, ishte koha kur ishte Milena ministre, ishte sensi që ishte drejtas. Ka një ishull që është bashkia e Tiranës, që përpiqet Tirani open source. Nuk them se mund ta provosh, se është një platformë shumë e re, po universitetet mbase mund ta përqafojnë. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit shumë për gjithë mendimet e vëra që that dhe i bështet gjitha dhe do t'i marim parasysh dhe do të bëjmë sa të mundemi me mundësit tona që obian të paktën ta njohin dhe pastaj ngelet nga komuniteti që do të pranojnë apo jo. Në fakt, sot është e rëndësishme për të theksuar që është vetëm lançimi i parë. Pra, sot është takimi i parë fare dhe koncepti që ne sollëm që e quaj meetup është një seri, praktikisht që vetë i gjithë grupi i zhvilluesve, si dhe kreatik, gjithmonë do të jetë në dispozicion për të zhvilluar këtë produkt. Sot është vetëm lançimi, dhe në momentin që ne bëjmë lançimin, përpiqemi që të marrim macro actors. Pra, kur ti flasim për në macro levels, ne flasim në nivele të cilat përfshihen aktorët e Triple Helix që ne na interesojnë, nga ana tjetër edhe aktorët të cilët janë pak më interaktiv se sa një pjesë tjetër. Kuptohet që fakultetet mbetet një ndër prioritetet kryesore, por dhe kompanitë të cilat janë outsourcing dhe tashmë po zhvillojnë edhe po rriten shumë në numër, sidomos në Shqipëri, për sa i përket një numri të lartë të developers që kanë ata në kompanitë e tyre. Por kuptohet që gjenerata që përgatitet e Tumo praktikisht në moshën 18 vjeçare dalin të formuar nga kurrikulat e Tumo dhe janë klientët e parë që fillojnë edhe janë të parët ata që ekspozohen kundrejt këtyre open source platforms. Nëse ka një pyetje tjetër, unë do të ftoja në pyetjet e fundit, nëse mund të kemi dhe nëse nuk do të kemi, do të bëja për mbylljen duke lërsuar kohën tuaj tepër të shtrenjtë sepse e di që disa prej jush në orën 12 tutje kanë disa impenjime. Triple Helix, nëse Triple City nëse ka ndonjë gjë. Për studentët, faktën me që keni kurikule? Në përgëzimit e kam bërë Enorit edhe më përpara për platformën. Ajo çfarë kemi diskutuar me Enorin, ka qenë edhe koncepti për të parë mundësinë e bashkëpunimit me pedagogët, sepse në për universitetet neve shikojmë gjithmonë dhënien e detyrave të kursit. Po pse jo të nxisim këta pedagogë që të fillojnë edhe të ashtu. Suksesi kryesor i platformave në tërësi, jo vetëm atyre open source, por në tërësi platforma është qëse sa më herët me të rinj dhe me ata që do e përdori në të ardhme në atë platformë. Prandaj, do me thënë, në nivel strategjik interesante do ishte mënyra dhe qasja që do kishim për universitetet, pse jo më pas edhe për të parë nga kompani, do me thënë, si një vlerë shtuar. Studentët mund të jenë ata që të kenë kontributin më të madh edhe në zhvillimin e platformës, jo vetëm sepse duke e parë, duke përdorë në mënyrë të përditshme, ata përveç se mund të raportojnë, por gjithashtu edhe mund të ta përmirësojnë duke ditur që
po themi që janë deri diku pak më, më të zhdërvjellët edhe më inovator për të qenë sa, në atë pjesën e dëshirës për të qenë sa më përtacë edhe për të bërë gjërat sa më mirë edhe sa më të shpejta, ata mund të jenë edhe nga kontribuese më të mirë në zhvillim të saj. Faleminderit Argest për gjithmonë për prezencën tuaj edhe zhvillimin edhe impaktin që jepni nga dita në ditë për të gjithë studentët edhe jo vetëm. Nëse disa nga studentët e tu mos ka diçka për të thënë, kemi ndonjë pyetje? Pa. Do të pyesja edhe për Roja për projektin. Do të pyesë nëse keni hasur vështirësi gjatë rrugës së krijimit të projektit. Duke bazuar në ditën e parë kur nisi të krijoj OBE, që është në 2016-ën dhe 2021-shin, mund të them me plot gënjë që patjetër sfida ka plot, domethënë, por nuk mund të themi që ka vështirësi të pakalueshme. Një sfida dhe mjafton që njerëzit punojnë me pasion dhe të gjithë ata programues që kanë punuar me pasion dhe OBE ka arritur këtu sot. Dhe duke parë rezultatin, vështirësit dhe sfidat që kanë kaluar mundet e të arrohen. Dikush nga studentët ka diçka tjetër? Okej. Okej. Atëherë unë do të falenderoj shumë Tedin, sepse le të themi ishte mbikëqyrësi kryesor i prezantimit dhe i gjithë detajeve të cilat i mirëpritëm edhe i përqafuam dhe të falenderoj shumë Tedin për gjithë impenjimin. Do të falenderoj audiencën virtuale. Po, Tedin. Jo, thjesht do thoja faleminderit dhe juve. Para një javë ishe në Shqipëri, tani në Gjermani, po urojmë që të bisë shpejti për në Austrinë, falë. faleminderit edhe një herë Tedi, faleminderit edhe të ftuarve virtual, të cilët na kanë ndjekur. Duhet të theksoj vetëm dy gjëra, prezantimi që është kërkuar do të përcillet kontakteve që ju është dhënë dhe ju është kërkuar, ne duhet t'ja përcjellim më një herë. Diçka tjetër e rëndësishme është që takimi do të jetë i regjistruar, kështu që mund të rihapet edhe rikonsultohet përsëri me aktorët apo me influencuesit që ne mund të krijojmë nëpërmjet impaktit që mund t'i japim në komunitet. Ju falenderoj shumë të gjithëve ju që jeni të pranishëm, duke filluar nga Protiku, We Women që është gjithmonë a great partner, faleminderit, Facilization një ndër antarët më solid dhe praktikisht targeti kryesor i këtij eventi. Pleurat, faleminderit dhe fakultetit të cilit ju vazhdoni me iniciativat tuaja, Raiffeisen team, se nuk mund të themi participants sepse gjithmonë you are a team together. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe Credins, faleminderit Axit, faleminderit të gjithë edhe Metropolitanit edhe Martin Barletit, si dy ndër fakultetet që kanë inkubatorët më aktiv për momentin. Enor, faleminderit shumë, diçka të fundit, dhe unë e quaj të mbyllur nga ana jonë. Faleminderit të rastit doja të bëj edhe unë për të gjithë dhe njëherë, dhe uroj që komuniteti teknologjisë ndoshta të ketë dhe eventet të tjera që të natyrave të tjera që të na bëjë që të bashkohemi dhe të bashkëpunojmë për të patur dhe mbase produkte ose gjëra që i bëjmë dhe në Shqipëri, por që jo vetëm që të adoptojmë zite që bëjnë jashtë shtetit. Faleminderit dhe njëherë. Faleminderit e fëmijëve të Tumos, studentëve dhe Tumosve në vetveten e saj. Faleminderit shipe për mirëpritjen e përhershme. Uroj që komunikimi të vazhdojë edhe më tutje. Ju uroj një ditë të mbarë, mirëpafshim.